Gjikme, Kesar Namgil, 31 vjeç, i cili pushteti nga baba i tij në Butan e mori para 5 vjetësh, e gëzoi kompin që jetonte në pasiguri për shkak të jetës së tij si beqar. Sot, mbreti me ceremoni solemne u martua me studente 21 vjeçe Jetsun Pema. Në ceremoninë e martesës moron pjesë me mira banor të Butanit, kurse të tjerët këtë ngjarje ndiqnin përmes televizionit. It's a very special moment for me. Për mua kjo ditë është e veçantë, me krenari të veçantë ndjek këtë ceremoni e cila mund të përjetohet vetëm një herë në jetë. Jam e sigur se edhe të pranishmit e tjere kanë të njëjtën ndjenjë. I'm very happy. The whole... Po, gëzohem shumë, i tër kombi po gëzohet, unë mblodhëm të gjithë së bashku për ta festuar dasmën e mbretit tonë. Në kohë të sakt, fillimin e ceremonisë e caktuan astrologët. E tër ngjarje u shoqërua me muzikë tradicionale dhe kërcimtar. Dasma e fundit mbretërore në Butan ndodhi në vitin 1988, kur babai i Gjikmes u martua me 4 motra. Megjithatë, pasardhësi i tij premton se nuk do të ndjek gjurmët e babait të tij dhe do të jetë besnik i Jetsunit.